Shkoj me kolegun Arsen Rusta. Arsen, përshëndes. Aida më dëgjon? Po, jemi Arsen. Përsa i përket ngjarjes tragjike në Lezh, aty ku humbi jetën efektivi policist Sajmir Hoxha, teksa kryente një patrullim dhe një kontroll të tretërive, ka zhvillime. Policia Lezhës së bashku me prokurinë ka arrestuar në kushtet e flagrancës dy shokët e Aldi Ramës, janë Armando Marku dhe Kristian Sheri, të cilët janë tashmë nën akuzë për mos kallëzim krimin. Fakt nga verifikimet të cilat janë bërë rezulton sipas policisë që ata kishin DNA për praninë e armës që kishte shoku i tyre, por nuk e kanë kallëzuar atë. Ndërsa nga ana tjetër rezulton po ashtu se në deklarime ata janë shprehur se jo vetëm nuk kishim në DNA që ai kishte armë, por nuk do të shoqëroheshim me të. Vetëm arsye që ndodheshim në ato mjet së bashku me Aldi Ramën ishte për shkak se si tre shok vendosëm për të konsumuar një cigare ashash dhe zgjodhëm një rrugicë në zonën e lagunës Kun Vajinit. Nga ana tjetër, nga hetimi dhe shërbimi çështet brendshme dhe ankesa si dhe prokurisë së Lezhë rezulton se ditën e djeshme patrulla së bashku me 5 policë në të cilët ishte edhe Sajmir Hoxha kanë pasur informacion se në lagunën Kun Vajinit kishte një parcel me kanabis. Ata kanë shkuar atje, kanë asgjësuar 110 rrenj dhe në kthim kanë parë automjetin e tre trive çka i kanë kërkuar të bëjnë një verifikim dhe në momentin e verifikimit ku kanë zbritur Armando Marku dhe Kristian Sheri më pas ka refuzuar të zbresë Aldi Rama dhe ka pasur përplasjen me efektive policisë Sajmir Hoxha duke i qelluar atë plot dy herë dhe duke i marrë jetën. Më pas ai është larguar dhe dy shokët e tij janë arrestuar në kushtet e flagrancës. Dhe ka një shpjegim sot për mos reagimin e efektive të kësaj është ekzekutuar shoku? Përsa i përket hetimeve të shërbimit që është e brendshme dhe ankesa ka rezultuar se në veprimet e bërë nga trupa policore e cila ka qenë së bashku me Sajmir Hoxhën ka pasur një reagim. Në fakt dy prej efektiveve janë kujdesur që të arrestojnë dy shokët e Aldi Ramës që mos largohen apo mos kishin veprime të dhunshme. Njëri prej policëve ka ndjekur nga pas automjetin me cilin është larguar Aldi Rama dhe një tjetër i ka dalë përpara, por në momentin që i ka dalë përpara ai ka vazhduar të ecë me shpejtësi, ndërsa një prej kolegëve të tjerë është kujdesur për t'i dhënë ndihmën e parë mjekësore Sajmir Hoxhës dhe duke kërkuar ndihmën ambulancës në vend ngjarje aty ku është shënuar dhe skena e parë e krimit ka rezultuar se ka 9 gëzhoja pistolete, dy të cilat i përkasin pistoletës të tënë me cilën ka qelluar Aldi Rama dhe 7 të tjera janë të patrullës policisë, pra të armëve të efektive policisë, të cilët kanë reaguar po kanë qenë të shpërndarë në detyra për të mbajtur të arrestuar dy prej shokëve të Aldi Ramës, për t'i prerë rrugën atij dhe për t'i dhënë ndihmën mjekësore kolegut të tyre dhe për të kërkuar ambulancën. Gjithsesi është një hetim paraprake, ende nuk ka përfunduar nëse mund kishte mundësi të shmangej kjo ngjarje, të bëjë një patrullim më i mirë apo të reagojë në kohë edhe më të shpejtë dhe në mënyrë më profesionale. Ndërkohë, ka persona të tjerë të cilët mund të kenë dhënë ndihmën për të strehuar, të cilët do të hetohen përveç dy shokëve të cilëve ju referove? Përsa i përket hetimeve, rezulton se mund të ketë pasur edhe persona të tjerë, ende nuk ka emra konkret, në fakt në deklarimet e një prej prindërve të një nga daluarve, përkatish Armando Marku, thuhet se ka qenë edhe një shok i katërt së bashku me këta, por si pas deklarimeve të patrullës policisë, momentin që ata janë këtyre nga shërbimi ku kanë asgjësuar 110 rënë kanabis, rezulton se si pas deklarimeve të tyre kanë qenë 3 persona në ato mjetin që ata kanë daluar dhe i kanë kërkuar të bëjnë një kontroll për verifikim, për të hedhur dritë mbi dyshimet që ata kishin, ndoshta ishin rojet e parcelës të asgjësuar pak më herët nga patrulla e policisë, apo ishin persona të cilët kishin një dyshim apo një aktivitet kriminal. Në fakt ne edhe prej dje kemi raportuar se kishte një të dhënë se dikush prej këtyre djemve tri mes tyre dhe Aldi Rama ndodhej në shoqërinë edhe një personi të kërkuar, siç tashmë është bërë publik, Giulio Vokrit. A kishte në makinën e policisë kanabis të sekuestruar në cilësinë e provës Arsen?
Për sa i përket 110 rënë kanabis të asgjësuar në parcelën e gjetur në Kun Vajin të Lezhës, në këtë lagun, disa prej mosrave ishin marrë dhe ndodheshin automjetin e policisë për të bërë më pas ekspertizën dhe dokumentimin e prove materiale. Kjo ka qenë arsyeja që ka pasur edhe rënë apo bim të kanabis sativa në kthimin që ka pasur kjo patrull apo në detyrën që ka pasur në teren tashmë dhe ajo e administruar si prove materiale, por ende nuk ka një dokumentim të lidhjes direkte të parcelës me tre trit, të cilët në momentin e ndalimit kanë qenë duke konsumuar ashash dhe sipas deklarimeve, ata kishin shkuar aty tre shok pas një lidhje me parcelën, por vetëm për të konsumuar lëndën narkotike ashash, çka ishin edhe të dokumentuar më parë edhe si personat proceduar më herët. Kujtojmë këtu që prej vitit 2018, 2019 dhe 2020 Aldi Rama ishte një person i proceduar, ishte një konsumator i lëndës narkotike, por edhe për një detaj ende më të rëndë, ai është po ashtu dënuar pa çka se në përfundim ka qenë në shërbim prove me masën detyrim paraqitje, edhe për, nëse mund të themi, përdhunimin e të dashurës së tij, vjedhjen e telefonit celular të saj, santazhin, por edhe kultivim e trafik lëndësh narkotike, për cilën fillimisht nga drejtësia shqiptare është dënuar 5 vite, e më pas është vendosur 2 vite 4 muaj në shërbim prove. Kam pak më parë, sepse besoj se këtu duhet jemi të përqendruar, tek reagimi i policëve tek sa i është ekzekutuar kolegu në krye të detyrës, ne tham pak më parë që detektivët e tjerë janë përpjekur që të japin ndihmën dhe kanë lokalizuar dy të tjerët. Pyetja është, a kanë qelluar ata automjetin se qarkullon se informacion se është qelluar në drejtim të gomës automjetit? Është faktuar kjo? Se dhe informacionet nga dita e dieshme sot kanë qenë kontradiktore. Kanë qelluar plot 7 herë pak nga gëzhojat e cilat janë gjetur aty, por në drejtim për të neutralizuar apo të gjymtuar Aldi Ramën apo drejt automjetit ende nuk e kam këtë informacion, por rezulton se nga ekzaminimi i vendngjarjes janë 9 gëzhoja, 2 prej cilave nga plumbat që kanë marrë jetën Sermir Hoxhës dhe 7 të tjera të qitur apo të qelluar nga armët e efektive të policisë. Faleminderit Arsen për gjithë sasollën në vëmendje.